në Kosovë, ose po mbi Kosovën. Dhe unë nuk besoj se Serbia është në qatë nivel të qmendurisë, që të sulmoj një tokë që monitorohet dhe kontrolohet nga NATO-ja, për ta provokuar, sepse reagimi NATO-s nuk do tjetë luft trup me trup aty me forca serbe. Por do tjetë drejt për drejt nga avjano. Dhe Serbia ka përjetuar avjano 99, zbesoj se vetë ky vuçiç që atër ka qenë zëdhën si Miloševićit, do ta çojë popullin e vet. Këto paralajmërimet e Konjufës janë? De. Tani, nëse të bën për një dhatje. Shkurtim. Para paralajmërimet e Konjufës. Tani të Konjufës. Se deri me tani i kemi ndëgju prej Kurtit, i kemi ndëgju prej disa ministrave të tij, të fushës, i kemi ndëgju prej presidentes. Dhe tani e kanë gjetë Kurtin sepse është personi i paharxhuar në këtë temë. Pra, nuk është devalvuar në kuptimin e seriozitetit. Dhe merret për serioze kur ai deklaron sekretari kuvendit edhe pse ai s'do ta ketë këtë mandat që ta bëjë këtë lajmërim. Por unë edhe atëherë, edhe sot, e sot më shumë se kurr, e shoh në shërbim të politikës ditore për konsum politik dhe elektoral. Pse? Pse zoti Berisha? Se edhe atëherë para Banskës thuaj që po bëhet politikë, po ndodhi Banska atëherë. Po po Banska po trajtohet edhe sot. Edhe sot nga Bashkimi Evropian po trajtohet si rebelimi qytetarëve për shkak të padurimit që e kanë në raport me statusin e tyre ku ta diunë. Po kupton. Pra, kjo është thjesht dhe tendencë për ta tërhequr vëmendjen e qytetarëve të Kosovës nga temat që janë shumë të ndjeshme për ta, siç janë ato sociale, ekonomike, varfrimi, infrastruktura rrugore, arsimore, shëndetësore e tjera. Dhe teoria e friksimit, e ndjeljes së panikës dhe e friksimit qytetarëve nga temat e luftës, e ku ta diunë, është teori dhe doktrinë e regjimeve totalitare. E tillë ka qenë regjimi diktatorial i Enver Hoxhës, i komunizmit në Shqipëri. Po e duke krahasuar Albinin me Enver Hoxhën? Jo, mëre, te i kalon atë se ai ka qenë i padijshëm. Tani, ju e dini se ata i kanë marrë në presion qytetar të Shqipërisë në mënyrë permanente nga rreziku nga imperializmi amerikan dhe revizionizmi rus. Dhe i kanë marrë me ato zborët me lopata, me këta diun ditën e natë. A populli ka qenë tërsisht i rënuar, i varfëruar, kanë jetuar në sketer. Edhe Shqipëria ka qenë të njëjtën gjendje. Dhe populli i shkret ka menduar se me ato lopata me vërtet lufton me superfuqitë e boçe në periudhën kur ata bënin zbor të tilla, ato bënin luftën në yjet. Pra, logjika e të udhëhequrit me friksim dhe krijimin e psikozës së luftës është logjik e regjimeve totalitare dhe këta krahas kësaj e kanë edhe doktrinën e varfrimit ekstrem të qytetarëve për t'i sunduar dhe drejtuar më lehtë. Këto i kanë bërë bashkë dhe kjo është arsyeja pse po propagohet për ashtu. Serbia bën mënyrë të vazhdueshme ushtrime, ta thonë edhe këtë element. Mënyrë të vazhdueshme ushtrime. Po. Sepse është shteti i pavarur dhe mundet me tani nuk e ka më atë tampon zonën 5 kilometra. Mund të dinë vit kufijet me ushtrime. Por këtë vit kufijet është 1 kilometër tampon zonë që kontrollojnë forcat angleze. Dhe një diçka tjetër, edhe një diçka. Kosova, veç edhe këtë element. Kosova ka një full sofa agreement me Ajovën. Asistencën teknike u profesionale me ngrit kapacitetet. Serbia ka me Ohajon. Dhe ka një program për trajnime ndërkombëtare që e ka në SBA-t, ku përfiton edhe Serbia dhe i stërvitim jo vetëm i ushtarët, por edhe nivellet e oficerëve dhe nënoficerëve në ushtrinë e Serbisë. Dhe ai ushtrimi ai kujtohet para disa kohë kur than po Sulmon se po bën ushtrim e ishte komandanti i KFOR-it me te, jo oficer amerikan me te. Komandanti të gjitha këto po i thash për me tregu se është jo real ky lansimi i frikës për luftë, për sulm nga Serbia, dhe është thjesht për të mbuluar